Aramik est un Albanais qui a... Për Aramikun, një shqiptar që është larguar nga vendi i tij në vitin 1989 për të kërkuar strehim në Francë, në atë epokë Shqipëria kishte regjim komunist, por pas 7 vitesh ai gjen një vend që po i hap dyert demokracisë. Qui s'ouvre à la démocratie. Sur cette terre, Aramik a connu... Në këtë vend ai ka kryer punën e detyruar dhe i nështroi një persekutimi që nuk njihte fund nga regjimi politik. Kthimi i tij në atë dhe është i mbushur me gëzim dhe hidhërim. Ses parents, arméniens d'origine, Prindrit e tij me origjinë nga Armenia e kishin shmangur gjenocidin turk duke u larguar nga vendi i tyre. Ata u vendosën në qytetin e Durrësit në vitin 1925. Aramiku ka lindur më 1932, kur Shqipëria kishte mbretin e saj, Zogun e parë. Zogu u bë udhëheqës i jetës politike në epokën mes dy luftrave. Në fillim kryeministër, pastaj president dhe më pas ai u vetshpall mbreti shqiptarëve dhe komandanti i forcave të ushtrisë. Il confère au chef des tribus montagnardes des grades militaires et une pension. Son règne prit fin quand Mbretëria e tij mori fund kur fashisti Benito Mussolini pushtoi Shqipërinë. 7 prilli i vitit 1939 ishte një premte e shenjtë për fashistët. Qielli u nxi nga avionët dhe mijëra ushtar zbarkuan në Shqipëri. Retardé économiquement et peuplé d'1 million d'habitants, E pa zhvilluar ekonomikisht, Shqipëria e asaj kohe nuk mundi ta kundërshtonte këtë pushtim. Ishte një pushtim që solli shumë vështirësi. Mais un homme allait prendre le leadership de la résistance. Pas çlirimit, Enver Hoxha u bë udhëheqësi i Shqipërisë në të gjitha drejtimet. Kjo që një periudhë dramatike që zgjati thuajse gjysmë shekulli. Që kur erdhi në pushtet, mijëra njerëz u arrestuan. Intelektual, shkrimtar, fetar dhe pronar tokash, si dhe çdo person që mund të paraqiste ndonjë formë kundërshtimi për regjimin. Des propriétaires terriens et toute personne qui représente une forme de contestation au régime. Eliminimi i tyre u bë me një mënyrë barbare dhe me këto barbarizma regjimi komunist nënshkroi aktin e tij të lindjes. Le communiste signa son acte de naissance. Les exécutés de ce demi-siècle. Të ekzekutuarit e këtij gjysmë shekulli tiranie nuk ju kthyen asnjëherë familjeve të tyre. Ata u varrosën barbarisht në një vend që u mbajti fshet. Brenga nuk duhej të shuhej kurrë. Ky ishte mesazhi i partisë. Aujourd'hui encore, Edhe sot mijëra familje i kanë ende plagët e hapura. avec l'avènement de la démocratie, Pas ardhjes së demokracisë, shumë familje tentojnë në mënyrat e tyre të gjejnë eshtrat e familjarëve të vrarë. à Tirana, la capitale, Në Tiranë, në kryeqytetin e Shqipërisë, është krijuar shoqata e ish të përndjekurve politik. Aramiku aty takon 10 persona që i kanë mbijetuar viteve të gjata të punës së detyruar apo internimeve. Vera është mishërimi i gruas së persekutuar. Ajo është arrestuar bashkë me familjen e saj që në ditët e para të regjimit komunist.
Vera, familja. Që gjyqin kjo flenë. Këtu jam për para sahatit. Ku është sahati sot? Nana në vdiq, të i qenë internume. Dans le quartier où il a passé son adolescence, Në vendin ku ka kaluar adoleshencën, Aramiku takon Osman Kazazin. Edhe ky i ka mbijetuar çuditërisht 40 vjetëve pune të detyruar dhe burgut. I arrestuar në fillimet e regjimit komunist, Osmani tashmë pas ardhjes të demokracisë është kthyer në një tjetër njeri. Aramiku gëzohet shumë për këto gjëra që kanë munguar në vendin e tij. Për këtë erë lirie që ndihet në Tiranë. Du manège, Aramiku vëre se shenjat e komunizmit janë zhdukur nga afresku. Regjimi tentonte të nguliste në mendjet e njerëzve se ai ishte çliruesi i gruas dhe krijuesi i njeriu të ri. En 1946, Në vitin 1946, edhe Aramiku mori pjesë në këtë manifestim popullor. il n'avait que 14 Ishte vetëm 14 vjeç dhe nuk mund ta imagjinonte kurrë se çfarë do t'i ndodhte më pas. En 1947, Në vitin 1947, regjimi ndërpreu lidhjet me Jugosllavinë e Titos. tourne vers l'URSS. Le dictateur Enver Hoxha nisi një marrëdhënie të re me Bashkimin Sovjetik. Ai takon babain e tij shpirtëror, Josif Stalinin. Gjyqet dhe dënimet shumë fishohen. Le tribunal est constitué par une haute cour de justice dont voici la présentation. Général-major Muharrem Kokomani, colonel Sotir Spiro, colonel Beto Isufi, nën-colonel Ilmi Telegrafi dhe sekretari i seancës gjyqësore Murat Deljallisi. L'acte d'accusation a été préparé par le procureur général de la République populaire d'Albanie, M. Aramit Cella. Un complot a été préparé par l'Amérique impérialiste, par le fascisme de la monarchie grecque, par la Yougoslavie révisionniste. Ce complot consistait à renverser le gouvernement d'Albanie. Notre police secrète, la Sigurimi, aidée des travailleurs albanais, a fait échec à cette tentative. Après en avoir délibéré, pour toutes ces accusations criminelles, les coupables sont condamnés comme suit. Morën dënimin e merituar, Teme Sejko, Abdul Resuli, Tahir Demi, Hajri Mane, me vdekje me pushkatim, Sami Murati, Nasho Gergjo, Yunus Purizo me 25 vjet burgim, Adem Osmani me 20 vjet burgim dhe Aslan Veliu me 15 vjet burgim. Sot, kur e pyesim ish prokurorin Aranit Cella nëse ishte vërtet i bindur për dënimet me pushkatim dhe burgim që ka dhënë, ai mbetet i heshtur. Culpabilité des prévenus qui l'avaient fait fusiller. En fait, le régime avait besoin de la répression pour fonctionner. Në fakt, regjimi kishte nevojë për ndëshkime që të funksiononte. Donte të krijonte bindje të reja duke i bërë thirrje pa pushim nacionalizmit. Partia shfaroste çdo individ që nuk pajtohej me politikën e saj. Ideali i ri do të ishte gruaja e re, e fuqishme dhe e dashuruar me partinë.
Dans la capitale, Në kryeqytet Aramikun e presin surprizat njëra pas tjetrës. Përfundimisht shqiptarët kanë një kapacitet për të përshtatur që nuk njeh kufi. en un temps record, ils se sont mis à côtoyer ce fameux... Ka nisur të mirëpresin imperializmin amerikan që luftohej aq shumë nga Enver Hoxha. Pour la 4e année consécutive, Për të katërtin vit radhazi, shqiptarët kanë mundur të ndjekin drejt për drejt në televizion zgjedhjen e Miss Shqipërisë. Aramiku ka mundur të na sigurojë ftesa për të ndjekur nga afër këtë konkurs bukurie. il n'est pourtant pas arrivé... Megjithatë nuk arrin të harrojë nënat edhe gjyshet e këtyre miseve të reja, të gjitha ato gra që u sakrifikuan për të vetmen parti. unique. Kurorën që vendon zoti Pierre Cardin e çon kjo bukuroshe nga Durrësi. Jo më kot se kemi thënë bukuroshe nga Durrësi. Momente emocionante. C'est un grand événement dans ma vie. Është një ngjarje e madhe në jetën time. Është hera e parë që ndjek nga afër një konkurs bukurie. Dikur nuk mund të vija në Shqipëri pasi më konsideronin armik të popullit dhe të qeverisë. D'abord, je suis très contente. Jam shumë e lumtur që jam zgjedhur Miss Shqipëria dhe dua të përfitoj nga titulli për të hyrë në botën e spektaklit. De ce titre pour me lancer dans le monde du spectacle. Është ëndra ime. Kam patur shumë oferta për të bërë gazetare, por kjo nuk më intereson. Dua të jem pjesë e botës së spektaklit dhe do t'ja dal. J'ai eu des offertes pour devenir journaliste. Mais ce n'est pas le chant que m'intéresse. C'est le monde du spectacle, la plus importante. Et je veux réussir. Aramik est déclaré ennemi... Aramiku është shpallur armik i popullit më 1961, pa e kuptuar pse po e arrestonin. Oficerët e sigurimit, policia politike, e mbyllën për 8 muaj të gjatë në një qeli izolimi. Gjatë kësaj kohe një oficer hetonte çështjen e tij, por motivi i vërtetë i arrestimit të tij mbeti mister. Après 8 mois d'isolement, il retrouve d'autres détenus. Il n'est pas le seul à ne pas comprendre. Finalement, il est condamné à 8 ans de prison. Pas 8 muajsh izolim, ai takohet me të dënuarit e tjerë dhe mëson se nuk është i vetmi që nuk e kupton pse e kanë arrestuar. Après si longues années de vie de forçat, ai u dënua me 8 vite burg, por nga që kundërshtoi vendimin e gjykatës, e dënuan edhe me punë të detyruar. Pas këtyre viteve të vështira, ai u lirua më 1970 i sëmur me reumatizëm dhe i plakur para kohe, por vuajtjet e tij nuk kishin marrë fund. E dënuan për agitacion dhe propagandë kundër popullit dhe qeverisë. Jeta ju shkatërrua plotësisht. Nuk mund të kërkonte asnjë punë. Çdo pozicion pune në një vend marksist-leninist kontrollohej nga shteti. 30 vjet pas lirimit nga burgu, Aramiku vjen të vizitojë këto vende ku shumë njerëz kanë vuajtur dënimin e tyre. Këtu kemi punuar 2-3 vjet si sklever. Hanim të gjithë në të njëjtën tenxhere dhe gjella ishte vetëm supë. Nous avons mangé dans une grande casserole tous les prisonniers. Nous avons nourri avec une petite soupe.
Aramiku largohet plot hidhërim nga vendi ku ka kryer dënimin e tij. Shumë vuajtje dhe dhimbje ju rikujtuan. Ai ka tejmase të vështirë të harrojë këtë epokë të mallkuar, ku nuk ishte më keq se sa të shpalleshe armik i popullit dhe i qeverisë. Pas lirimit të tij nga burgu, pas 30 vjetësh, ka qenë i detyruar të dëgjojë edhe sarkazmat e popullit, të atij populli që i shërbeu regjimit. Aramiku nuk mundi kurrë të ndërtojë një familje, sepse sigurimi i persekutonte gratë dhe familjet e ish të dënuarve politik. Gratë, bashkëshortët e të cilave ishin dënuar, duhet të ndaheshin, të mohonin bashkëshortët ose të pranonin krimin e tyre, përndryshe rrezikonin internimin dhe punën e detyruar. Il risquait le camp d'internement et sa vie de forçat. Du nord au sud du pays, nga veriu deri në jug, kampet dhe vendet e internimit ishin shndërruar në fabrika të njeriu të ri. Enver Hoxha kishte arritur ta zvetnonte popullin duke e përdorur për spionim, për të mbretëruar më mirë, ishte pjesë e strategjisë së tij. Faisait partie de sa stratégie. Aujourd'hui, l'ex-ennemi du peuple et du gouvernement. Sot, ish armiku i popullit, mirëpritet në selinë e Partisë Demokratike, partia që sot ka pushtetin. Tani ti mund të thuash çdo gjë për presidentin e Republikës dhe askush nuk të thot gjë. Por po ta bëje këtë dikur ose edhe sikur të mendoje në mendjen tënde ndonjë gjë të keqe për ish të famshmin, diktatorin Enver Hoxha, pra edhe po ta mendoje, madje edhe në ëndër po ta shihje, sepse edhe muret kanë vesh, kështu themi në Shqipëri. Edhe kushëriri po të dinte se mendoje apo flisje keq për Enver Hoxhën, të spiononte. Dhe njerëzit në Shqipëri nuk duhet të harrojnë këtë. Ti mund të flije në shtëpinë tënde, por asnjëherë nuk ishe i sigurt. Regjimi shkatroi çdo kult fetar duke shembur xhamit dhe kishat, sepse Karl Marxi kishte deklaruar se feja ishte si opium për popullin. Për regjimin, mendja dhe shpirti i individit duhet i përkisnin vetëm partisë. Të vetmet xhami dhe kisha që i shpëtuan kësaj shfarosjeje u transformuan dhe fetarët u deklaruan përgjegjës për errësirën që përhapnin, antirevolucionar, antikomunist dhe bashkëpunues të pushtuesve fashist. Anticommuniste, collaborateur de l'occupation fasciste. La Sigurimi ishte ngarkuar të shkatërronte çdo send dhe ndërtesë që lidhej me fen. Sur ces images où elle avait caché des preuves irréfutables avant de faire filmer les arrestations. Njëkohësisht, bëi propagandë me këto filmime që shfaqeshin në kinema dhe tregonin si përfundonin armiqtë e popullit dhe të qeverisë. Par la suite de les désigner comme ennemis du peuple et du gouvernement. Kështu, Shqipëria u shpall vend ateist. Aux entreprises et plus tard à la télévision. Fait unique dans l'histoire, en 1967, l'Albanie se déclara pays athée par un vote de la Constitution. Nous étions sûrs que le peuple albanais... Ne ishim të sigurt se populli shqiptar një ditë ose një tjetër do të fitonte lirinë. Por personalisht, ne të burgosurit nuk ishim të sigurt se do të dilnim gjallë nga galeritë. Ne e preknim vdekjen çdo ditë. Ishim në duar njerëzish kriminal që mund të na mbysnin në çdo moment. Gjithmonë e kemi ruajtur besimin. Ne gjithmonë besonim se liria do të vinte dhe se kishat do të hapnin dyert. Et que les églises réouvriraient leurs portes. À Tirana, Aramik a retrouvé deux... Aramiku heziton për disa çaste nëse duhet të hyjë në xhami apo në kishë. Edhe neve ju faleminderit shumë. Gjithashtu edhe neve ju faleminderit për atë. Désirant prier. Pastaj, për të nderuar kujtimin e prindërve, vendos të shkojë në një kishë ortodokse, pasi ata ishin ortodoks. Il s'est décidé pour une église orthodoxe en mémoire de ses parents, orthodoxes pratiquants.
Lutja e parë për Aramikun është për prindrit e tij, që ata të prehen në paqe. Voilà le tambour de mon père. Këto janë varret e prindërve të mi që erdhën në Shqipëri në vitin 1925 për të shpëtuar nga genocidi turk. Por e keqja i ndoqi nga pas, nuk shpëtuan kurrë nga varfëria. Gjatë 40 viteve të komunizmit kanë vuajtur shumë. Fakti që po shoh nënën dhe babin tim më prek shumë. Ata patën një jetë shumë të vështirë, jetuan në skamje. Très dur. Pendant toute sa vie, toujours la pauvreté a suivi derrière lui. À la fin des années 70, në fund të viteve 1970, Shqipëria ishte shndërruar në vendin më të mbyllur në planet. I bukur erdhi një maj proletar dhe na uroi të gjithëve mirë se ju gjej. Dhe ne prej kohësh I kemi uruar mirë se ardhja. le pays avait rompu ses relations. Vendi kishte shkëputur marrëdhëniet me Bashkimin Sovjetik në 1960-ën, kur Nikita Khrushchevi denoncoi krimet e Stalinit, pra duke qartë se si ai nuk mund të merrej vesh me tiranin shqiptar. S'entendre avec le tyran albanais. Enver Hoxha avait aussi fini par se... Enver Hoxha kishte nisur të lidhej me Kinën, ndonse për shihet e tij, Kina ishte më afër Amerikës. des États-Unis, selon son goût. Commettant en 40 ans de règne. Duke festuar 40 vjet të regjimit të tij, duke bërë krime ndaj njerëzimit, ai shpalli publikisht në daljen e tij të fundit personin që do ta zëvendësonte, Ramiz Alin. Le vieux tyran s'éteindra tranquillement dans... Tirani I vjetër vdesi qetë në shtratin e tij në prill të vitit 1985. Për vdekjen e tij u ndërtua në zemër të Tiranës një varr monumental, I denj për një faraon, por në fund varroset në periferi të Tiranës, në varrezat e dëshmorëve të atdheut. Ici nous sommes. Tu ndodhemi te varrezat e dëshmorëve. Pas meje që ndron statuja e nënës Shqipëri. Në të djathtë të statujës u varros diktatori Enver Hoxha. Et enterrer le dictateur Enver Hoxha. Le corps du dictateur, ce n'est pas là. Trupi I tij nuk ndodhet këtu, pasi me ardhin e demokracisë të gjithë njerëzit donin ta dinin. Por gruaja e tij zhvarrosi fshehurazi dhe largoi trupin që këtu. C'est le début des années 90. Fillimi I vitit 1991 ishte ai që në të vërtetë rrëzoi regjimin që kishte vendosur Enver Hoxha. Izolimi që kishte krijuar në Shqipëri e kishte varfëruar deri në skamje këtë vend të pazhvilluar. Njerëzit e revoltuar dolën nëpër rrugë, pasi më në fund e kuptuan se Shqipëria nuk ishte parajsa socialiste siç tentonte t'u afuste në mendje diktatori. Shkëputen qindra vet nga populli dhe drejtohen tek monumenti I Enver Hoxhës. Përsërit për leshje e pamje të tij. Dhe në orën 14:05 ata rrëzojnë monumentin. Ndërsa viti 1992 ishte vendimtar për të ardhmen e Shqipërisë. Një marsi po afrohet. Le mois de mars approche. Marsi po afrohet
po përpiqemi të marrim masat e nevojshme për zgjedhjet demokratike. Për zhvilluar zgjedhjet në kushte të mira me një minimum legjislacioni, duhet pritur maksimumi deri në 1 mars. Maksimumi deri në 1 mars. Rroft liria, rroft demokracia, dhe ku e qoftë 23 marsi, rroft Shqipëria. Lavdi Zotit! Por pak muaj pas ardhjes së demokracisë, mes njerëzve zuri vend edhe skepticizmi. Sot, pas 4 vjetësh qeverisje demokratike, Aramiku konstaton se partia është zhdukur, ndërsa vendi në zënë bosh e ka zënë dollari. Ata që kanë ditur të përfitojnë, ata që e kanë kuptuar se ç'është ekonomia e tregut, ndonse të pakt, vetëm ata mund të blejnë gjithçka duan. Gjithçka është e lejueshme, mjaft që të kesh para. Ish armiku i popullit, Aramik, tani është një qytetar i lirë dhe ka mundur të vizitojë vendin e tij pas një problem. Kujtimi i tij më i bukur mbetet kjo dasëm ku ai ishte i ftuar. Rinjt mund ta zgjedhin vetë partnerin e tyre, nuk ka asnjë ndikim regjimi komunist. Aramik a renoué avec son pays. Në fund Aramiku po përjeton çaste lumturie dhe gëzimi në vendin e tij, për të cilat kishte ëndërruar kaq shumë. Sot Shqipëria aspiron një demokraci që po ndërtohet pak nga pak. Shpresa e tyre është të integrohen në Bashkimin Evropian, të jenë pjesë e një Europe të cilës i përkasin. À laquelle ils appartiennent.